Ua, sa i lartë është kë palati, Azdren? Kjo është 21 katë. 21 katë, po ti ke marrë trajnim për të bërë këtë punën apo jo? Pa, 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 ta zbohet hecë. Nga je trajnuar ti? Mos më thuj nga Amerikanët. Jam, jo, jam në Macedoni, jam certifiku. Aha. E jam, kem punojmë shto që një pej 2008-es. Që nga 2008-a që ti ngjitesh në Gradacela me për të pastruar. Meditor, ma prezanto dhe pak shokun, të lutem, ma prezanto dhe pak shokun. Bëj... Shoku është Florian, Florian Fila. Florian, përshëndes. Hello. Përshëndetje. Hello, është i huaj apo është shqiptar nga emri? Pse na thotë? I fetove te Kosovës, po. Ah, okay. Bo bo bo. Dgjoj, sa herë, sa shpesh e bën ti këtë ritualin e pastrimit? Pra sa shpesh ngjitesh ti deri në katin e 18 deri në 20? E bojnë bukur si shpesh. Aha. Në atë pikunës sa kem punë. Aha. Po e bojnë, e bojnë. Po pse në këtë profesion? Për çfarë ndodhi që shkove ti në këtë profesion? Po ai, çështo ti kem filluar një me objekte të vogla. Sa kaçe? Tanë shë Maroku s'nala me i pa venal. Aha. E çështë. Sa kate ke provuar herë të para? Dhe diku 100 metra, sa ashtu, se mbi 100 njerë për momentin nuk kam këso, dhe 100 metra po kam hypë. Deri në 100 metra, po aja vlen kjo sakrificë që bënti? Po si jo, shjo. Qarë thua? Por... Qarë do thot që ja vlen, më thuaj pak, të paguajnë mirë? Kem të arnat mirë, po kompania është e em, ja? A, po ti je pronar në kompanije, po ti këtë thuaj, ti që nge pronar. Bravo të qoft! Bravo të qoft, pronari që punon vetë në maj palatit. Po normal. Kjo është... E kuptaj. Kur, do me thënë, ti e ke provuar në Kosovë, nuk e qenë asë njëherë jashtë, pra në Gradacela më të... Për momentin jashtë Kosovës nuk kemi dalë. Po shpresojmë tash, po dalim në një punë. Dijo, nuk kishe frikë në fillim kur jenë gjithur atje. Ja, vazhdojmë Florianit, ludem, ma mbaj pak aty planin të shojmë Florianin, i cili është duke pastruar xhamin e pallatit në katin e 18. Ky është Floriani i cili po pastron xhamin e pallatit në katin e 18. Floriani është punonjës gjithashtu i Azdrenit. Jemi live në këto moment, ha? Na, se mos në shkrua ndo një gjatë të dritarja, ore. Shiko, sa herë të duhet që të përshëmbu, dhe zëmë të këj palati, sa herë të duhet, sa shpesh të duhet të Azdren që të ngjitesh? Paj, zakonisht një herë në vit, ose dy herë në vit, maksimum. Një herë ose dy herë në vit, po kam jaftushëm palate ka që larta sa ti detyrohesh të ngresh vinçin? Kanë fillu të ndërtohen, kanë fillu të ndërtohen, kanë fillu. Kanë filluar të ndërtohen, në? Janë kursimtarë të këpastrimi pronarët e palateve, apo janë dorëlëshuar? Jo, për fatë të mirë, jo. Shiko, të të pyes pak, ti e i martuar, beqar? Po, i martuar, kam 2 fëmijë. I martuar, në? Ka me rak nusja që në gjithesh dherin ka 18? Pa, e ta është zakonisht ajo mësu, tash. Është mësuar, në? Si asë gjë i do këtë. Mos më thuaj që ajo ka qenë punojnë se tek në një zyrë, këshu edhe jeni par nga gjami. Pa, e si kajtë ga, që kanë që mos më reziku fërë. Si, të thotë mos reziko shumë, në? Paj. Dijo, po punojnë si të shikojnë ty nga brënda? Të shikojnë, besoj? Po, shikojnë, po, shikojnë. Po, këshu, bëni ndë njërë... Për momentin janë një jashtë orarit punës, e kanë kryu orarit në punës, në ofrojnë kafe, në ofrojnë pije... Si, të ofrojnë kafe nga dritarja, mo? Nga dritarja, po. Po, atë bërekun, kushta kishte e blerë? Bërek ishte aji që po hajët e kë video? Ata ma ka pru një kolegë, për lartit ma ka dërgu. Si, ta ka sjellë ushimin nga lartë? Me qartë a uni? Po, nga lartë.